Opozita do të ngrihet në protest ditën e premte në orën 11 përpara Bashkisë së Tiranës kundër kryebashkiakut Erjon Veliaj pas arrestimit të drejtorëve për kompaninë 5D. Këshilltarja bashkiake e Partisë së Lirisë Silva Caka a përmocionon se ky është hapi i parë në bashkëpunim me rithemelimin për të kërkuar llogarinë ndaj Veliajt, ndërsa do i kërkohet edhe interpelancë në Këshillin Bashkiak si pronar faktik i skemës me kompaninë e drejtorëve. Hapi i parë do të jetë ditën e premten, ku patjetër do të bashkohemi protestës që do zhvillohet përpara Bashkisë së Tiranës. Sigurisht që do të jemi aty, sigurisht që do të kemi fjalën tonë, patjetër që e kemi parë të arsyeshme, me thënë të vërtetën që të bëjmë denoncime, sepse edhe nëse favorizohen për një moment caktuar, sigurisht që do të vijë një ditë. Patjetër, letrat ngelen aty, denoncimet ngelen aty. Ne do të shkojmë kësaj pune deri në fund. Nëse do të jetë nevojshme, patjetër që do të ketë edhe kërkesa për të mëtejshme për sistemin e drejtësisë. Por vendimi i GKK-s nuk lë të kuptohet asgjë tjetër përveç se që koka është Erjon Veliaj. Kemi bërë shumë kërkesa për informacion, të cilat praktikisht është i detyruar të na japi, qoftë në si këshilltar për çfarë parashikon ligji për qeverisjen vendore, çfarë parashikon rregulloria për organizimin dhe funksionimin e Këshillit Bashkiak, çfarë parashikon ligji për drejtën e informimit dhe nuk është përgjigjur asnjëherë. Deputetja demokrate Jorida Tabaku e mbështet këtë protest, sipas saj përgjegjës kryesor është kryebashkiaku i Tiranës duke i kërkuar dorëheqjen nga posti. Un kam mbështetur parim çdo lloj proteste e cila është për të së pari njëherë kundër qeverisë, së dyti kundër korrupsionit, që është një çështje që un kam 10 vite që flas, dhe së treti një çështje e cila është qytetare. Kryetari i bashkisë duhet ishte dorëhequr dhe un mendoj që është në të gjithë drejtën legjitime të qytetarëve të Tiranës ta kërkojnë këtë dorëheqje në të gjitha mënyrat, qoftë edhe nëpërmjet protestës. Partia Demokratike Lulzim Bashës nuk ka vendosur ende nëse do i bashkohet kësaj proteste, por garanton se do të vijojë të denoncojë këtë skem. Sekretari për marrëdhëniet me publikun Edvin Kulluri tha se opozita në këtë kauz është e bashkuar, por ka dyshime se ndonjë eksponent i rithemelimit mund të ketë bashkëpunim me Veliajin. Ja, nuk besoj që segmente kaq të mëdha të opozitës siç pretendon jo të kenë marrëdhënie klientelare, nuk rezulton në përdorim zyrtare jo një. Po besoj edhe rithemelimin përveç një individi të caktuar mund të ketë në marrëdhënie klientelare, nuk të garantoj dot. Besoj që është çështje që është lënë drejtësisë në dorë. Opozita përgjithsisht në këto 11 vite krizë të rënd, të paktën një gjë ka bërë denoncimet. Unë nuk kam qenë dakord në modelin opozitar se çfarë propozimi qeverisë kemi pasur deri tani. Por nuk mund të themi dot që opozita nuk ka qenë e tëra, të dy palët që kanë qenë bashkë dhe tani që janë veç, nuk kanë qenë lartësinë e dur për të denoncuar skandalet, por kjo ka qenë krejtësisht e pamjaftueshme për të fituar besimin e shumicës shqiptarëve. Javën e kaluar pas kallëzimit të antarit të kryesisë së rithemelimit Belind Kılıçi, SPAK urdhëroi arrestimin e 9 personave për kompaninë 5D, mes të cilëve disa drejtorë në Bashkinë e Tiranës. Për këto arrestime nuk ka patur asnjë reagim nga kryebashkiaku Erjon Veliaj.